Përshëndetje të gjithë, paqja e Krishtit qoftë në ju, në familjet tuaja, por mi të gjitha në zemra tuaja. Unë jam Nertida dhe sot do katuajmë së bashku. Përshëndetje të gjithë, përshëndetje vla Besi, Zoti ju bekoft, edhe sot me Krishtin para dhe në bas do të katuajmë së bashku, por sa e që do futem një herë në muaj, unë do të flasë për dietën. Sepse dua që mota dhe vlezet e mi të jenë edhe të shëndetshëm, të kenë edhe një trup të shëndetshëm. Kështu që do të afilojmë direkt me lutje në ratë parë, pastaj do të vini me mua edhe të guzhina ime do të gatuam së bashku. Në atë parë të ftojmë Jezusin edhe frymën e shenjtë që të na bekoj, që të na drejtoj, që të na flasi në gojën tonë, që të flasi zemrës tonë, mendjes tonë, që ne vërtet jemi vërtet udhëhequr nga fryma e shenjtë dhe jo nga mishi jonë. Paqe motër vjollca, Perëndia i dashur, Perëndi i shenjtë, ne vim për para teje. Për para teje sjellim, për para fronit të në qëllor, jetën tonë, zemrën tonë, mendjen tonë, të falenderojmë që ti je Zoti dhe shpëtimtari jonë. Zot, ashtu si këngën dëgjua, mjaft me dhimbje, mjaft me loft, mjaft me shqetësime, sepse ti je paqja jonë, o Perëndi. Dhe unë dua vërtet të prek atë motër dhe atë vëlla që sot ka nevojë që të ketë paqe, të ketë gëzim dhe të fshihen lotët dhe dhimbjet në jeta e ti. Ne ti sjellim përpara te jo Perëndi dhe të falenderojmë që ti je forca jonë, ti je shkembi kurim të qetë dhe të sigurt. Të falenderojmë o Perëndi që ti na ke siguruar paqe, na ke siguruar jetë të përjetshme, na ke siguruar siguri o Perëndi dhe lavdi të qoftë emri jot o Zot. Bekoje këtë kohë Perëndi dhe ne duam të nderojmë emrin tënd edhe ashtu si është e shkruar në Bibël, kushdo që mblidhen 2-3 veta, që sot jemi 8, mund të jemi më shumë, ne jemi në emrin e Jezusit dhe Jezusi është me ne. Amen. Tani, më thashë që do të kujdesemi për shëndetin. Do të ham ushqime sa më të shëndetshme, por unë jam duke inkurajuar më shumë motrat që janë në Shqipëri dhe nuk e kanë mundësin të marrin ushqime si që kemi ne këte jashtetit, i kemi që këtë mundësit më shumë. Kështu që dua të inkurajoj motrat që janë motrat dhe vlezët që janë në Shqipërimi të gjitha. Duhet të jemi të kujdesshëm, çfarë ham, sepse atë ne çfarë ham pasaj bën dikon edhe tek shëndeti jonë. Unë dua të inkurajoj që sot do gatuaj diçka të freskët,
të thjesht edhe të shëndetshëm, por kjo gjë që do të katuaj, do të pregatis më sakt, është vetëm të ham në dark. Ok. A, të herë. Tani, kush besoj që të gjithë keni salca në Shqipëri, salskosi. Po, ju inkurajoj pa krip, kujdes kripën, kujdes sheqerin, se jash e shumë e vështirë. Unë nuk e kam marrë salskosi si që kam në Shqipëri që vete e blenë ati e të freskët, unë e kam marrë të blerë, po pa krip. Kam marrë salskosi, ju mund të merë një 500 gram salskosi dhe e marrë në një pjatë edhe duhet ta vendosë. Sot nuk përdor as furin, as një gjë, sot do përdor, do pregatis gjëra të thjeshta dhe të shëndetshme. Tani, motra të bekuar, vëllezër të bekuar, të mundohemi lavdizotit që ushqimet janë të tepërta, jenë i ka bolek, lavdi perëndis, por duhet të jemi dhe të kujdesshëm çfarë do ham, çfarë i hedhim stomakut ton. Nuk po shikoj për çfarë po shkruani për momentin, pas e do t'i shikoj, sa të pregatitem. Mora salcën, e kosit pa krip, e hodha në një pjatë. Tani, marrë disa qep të njoma, i kam pregatitur në fillim, i kam larë në sakt, edhe do t'i presë në 3-4 pjesë, në këtë mënyrë, edhe do t'i vëmë të pjata. Okej, do marrë specka. Qepët e njoma mund t'i bëni si dëshironi juve. Unë e preferoj shumë edhe specka. Qepa shkon shumë me salcën pa krip. Kujdes kripën, ja përsëri, përsëri. Ok. Specka t'i preva në këtë mënyrë. Qfarë po pregatis nuk ka nevoj as për pirua, as për lukë, është e kollajshme. Okej. Sidomos unë këtë gjë bashkë me Arianin e përdorim në darkë, me vajzat e përdorim më shumë në darkë, sepse darka duhet të jemi të kujdesshëm qfarë ham në darkë. Sepse stomakut ne nuk mund të ngarkojmë shumë me ushqimet, po marrë një salator, po e qëroj. Duhet të bëjmë kujdes me makaronat, me picat, me bukën në darkë. Unë preferojmë bashkë me familjen, preferojmë mëngjezin e hamë. Shumë mirë, preferoj më ngjezin të ha më mirë nga darka, sepse gjatë ditës ne punojmë, lodhemi, por në darkë duhet të ha sa më letë, sa më letë, sepse ndikon edhe pastaj të këtruri jonë, kur ne flejmë, i preva salatorët në këtë mënyrë. Të ashtë dhe marrë karotat. Se besoj në Shqipëri, janë të gjitha këto, nuk mungojnë, dhe në Shqipëri janë ushqimet janë më të freskëta se këtej, përnda ju inkurajoj që të hani sa më shumë perime, fruta, tini të kujdesshëm, sepse për vërtet ka shumë bolek edhe lavdi zotit për bolekun që kemi për ushqimi, por jo çdo ushqim është i freskët. Jo që do ushqim ne duhet të konsumojmë, nuk duhet të kalojmë. Duhet jemi të kujdeshëm, qëfar hamë. Mua më përqenë të flasë për dietën, sepse e kam kaluar vetë edhe e kam patu shumë të vështirë të pranoja. Por për në momentin që
e kuptova, edhe mora një vendim, por me lutje se vetëm se a dalë do të pa Krishtin. Edhe oqa për 4 muaj, oqa 17 kile. Edhe prandaj unë kërkoj të futem një herë në muaj për të inkurajuar motrat dhe vëllezrit që të jemi të kujdesshëm çfarë ham. Okej, ja dhe karotat i preva në copca të vogla. Domatet mund të përdorni të mbëdhaja, unë nuk isha të mbëdhaja, se dyqanët këtu sot janë mbyllur në Gjermani, mund të i përdorni në ato të voglat, ose dhe të mbëdhaja mund të i prisni në copëza të vogla. Okej. Dhe Jezusi kur ishte në tokë, Jezusi hante shëndetshëm. Okej. Kush ka nevojë për dietën? Kush ka nevojë për dietën? Më thoj, jam këtu gati, do ndihmoj, por edhe sado që të jemi të kemi një të jemi të shëndetshëm, do të thonë nuk mos kur nuk jemi të shëndosh, prap duhet jemi të kujdesshëm, sidomos darkën ta ku konsumojmë darkën. Më falni se kam edhe pak emocione. Në dalë njërë në muaj, tani e pregatita dhe shumë e thjesht, mund të jetë një vetëm pak salcës vaj ulliri pak një të, shumë pak, edhe ta shi do t'ja u tregoj. Shikoj e sa bukur? Sepse, kur ne marim, edhe s'ka nevoj as për luga, as për pirua, as për letra, kur ne marim, kur fillojmë që ta han, do marim një salator, ose një spesk, edhe të ta marim këshu. Edhe shumë e mirë, sepse salca, kur ham salca me perimet, kur ham salca me perimet, salca të ngop, edhe nuk e shumëri, ose karotat, edhe shumë e mirë, e shumë e mirë për shëndetin. Oh, më tra, do të ham juve këtë të shi? Apo do ham më vonë? E mi meri një tavolina. Oke, kujtë se më e rëzonë. Opa. Perfeto. Falem një sekundë. Që duhet jemi të kujdesshëm dhe duhet të hamë shëndetshëm. E përsërisë shpesh herë, sepse unë e kam përjetuar bashkë me Arianin, bashkë me burin tim, edhe përveç sportit, përveç të ngrenit me të bërë kujdes. Hajde këtu, mami, hajde këtu. Kështë Maria, vajza e vogël. Tale, po të se stëpanë, mami. Ashtë Maria, ashtë vajza e vogël. Ashtë bekimi i shpisë, bashkërt. Ja të uta, po të përshëndet të uta. Silva, unë jetoj në Gjermani dhe jam në Manajm. Motër, jetoj në Manajm. Edhe duhet të jemi, duhet të flasë, sepse... Nuk në mungon asë një gjërë lavdi Zotit, por duhet jemi sytë, të kemi sytë hapur që vërtet të bëjmë kujdes qëfar duhet të hamë, qëfar duhet të hedhim trupit tonë, sepse pasaj ato janë edhe pasojat në jetën tonë. Rëndaj unë, ndërkohë isha duke u lutur dhe duke kërkuar Zotit qëfar duhet të ndaj, edhe përëndia i foli zemrës time, ndaj atë qëfar ti ke përjetuar, sepse nëse unë nuk e kam përjetuar një gjëtë të tilë, nuk mund të nuk mund të inkurajoj ty motër, ty vëdha, për të inkurajoj, sepse nëse nuk kam vetë eksperiencë, për vetën time nuk mund të inkurajoj dot, edhe prandaj kam dashur, si dhe mos edhe për motrat që janë në Shqipëri, për vlezë që janë në Shqipëri, që i kanë mundësit më të pakta, prandaj këtë dëshiroj që të inkurajoj.
para se të ndaj atë që farë Zoti më ka vënë në zemër të në Bibël, dua të ndaj një dëshmi që ma ka kërkuar një motër që jeton në Itali. Bekime të gjithë, Zoti ju bekoftë dhe ashtu si Zoti bekoi Abrahamin, si rëra e detit, ashtu qofshi dhe ju të gjithë, si rëra e detit të bekuar dhe u qofshin bekime tuaja të pa numër ta, sepse ne jemi popli i bekuar. Dua të ndaj një dëshmi që një motër shqiptare që jeton në Itali, e jemi njofur këtu në kishën online, edhe unë nuk dëshiroja ta, nuk e mendova të ndaja një dëshmi që farë Zoti ka bërë, si Zoti na përdori të dyja për lavdin e ti, por ajo më merë në telefone dhe më thot Nertila, unë dua që ti të ndash, edhe nuk dua t'i them emrin, por dua të them që aja është një motër shumë e bekuar, është një motër që ka nevoj për lutje, është një motër që është në heshtje, është një motër që është vërtet e fort në besim, është një motër që e do fort Zotin, dhe është një motër që është duke pritur bekimet e Zotit mi jetën e saj dhe mi familjen e saj. Ne kemi folu shpesher me njëra tjetrën, edhe jemi lutur me njëra tjetrën, por kur ne kemi lutur dhe kemi dhënë këshilla njëra tjetër, sa jo më thot Nertila, tek shpesh herë më thoshte vajza ime në kopësht, kur del nga kopështi, ati është një pemë edhe të gjithë fëmijët turen edhe duan të lozin, por për të gjithë fëmijët është e rrezikshme që hipin tek ajo pemë, edhe gjithmonë vajza ime është 3-4 vjeçe, mos gaboj, vajza ime është pa mundur ta çoja në shtëpi sepse e vetëm qante u lërinte dhe shumë shpesh herë mua më vinte edhe turp që vajza ime thëriste dhe bërtiste në atë mënyrë sepse nuk donte të largohesh nga ajo pemë. Ajo pemë ishte e madhe dhe tek ajo pemë shkonin shumë fëmijë. Edhe kjo motër më tregonte që unë ndje diçka, ndje një diçka që nuk është e mirë tek kjo pemë sepse jo vetëm kaq, por dhe gjithë nënat e tjera ankoheshin tek ajo pemë se i kishte të njëjtën probleme dhe fëmijët. Por mua më thot një herë, dy herë, tre herë, edhe gjatë bisedës me njëra tjetrës, mua më vjen në zemër dhe i them që dëgjoj, sepse më tha, unë veti gjithmonë e fundit, sepse nuk dua që njerëzit më shikojnë që vajza ime bërtet edhe unë dihem keq sepse mendoj sikur unë e trajtoj shumë keq vajzën time. Edhe i them, dëgjoj motër, sot ti duhet të vesh ashtu siç ti ke vajtur gjithmonë e fundit, unë dua që sot i të shkosh e para. Edhe i them që ti do të marrësh vaj, do të lutesh, edhe do të shkosh për rreth asaj peme, të hedhësh vaj dhe të lutesh. Sepse ishin në dekade shumë nëna shqiptare në atë vend në Itali, dhe edhe ato ankoheshin me disë njëra tjetërës që kjo pemë është e rrezikshme për fëmijët, sepse fëmijët hipnin në pemë, edhe kishin kanë frikë se më rëzohen, kanë frikë se më bëhet diçka që nuk është e mirë, por një grua i thotë që shiko, nuk është problem, fëmijët tanë janë të sigurt, edhe sikur të hipin, nuk ka asnjë lloj problemi që të rëzohen, sepse fëmijët janë të sigurt. Edhe kjo motër thotë që dëgjoj, vërtet fëmijët tanë janë të siguruar, por nëse vdes, kush do na siguroj fëmijën e? Kështu që Zoti i flet zemrës time dhe i thotë, i them kësaj motër, dëgjoj, ti duhet të shkosh e para dhe ti duhet të lutesh për këtë gjë dhe duhet ta vajosësh ashtu pemë që asnjë lloj fëmije të mos të vejmë, sepse të gjithë fëmijët turreshin atje dhe ajo më dërgon edhe foto, edhe tek fotot që më dërgon shikoj çupën që kishte hipur në pemë dhe ishte rrezikshme për një fëmijë 3 vjeç të hipi në pemë. Është e vështirë, mund të rëzohet edhe mund të bjerë. Por ajo motër shkon, si që ajo shkon të fundit, por atë ditë shkon e para, edhe vajos
Pare femës e vajos me vaj uliri dhe lutet edhe bekonat të pemën. Sot jonë është besnik. Ditën tjetër, ma kalonon, ditën tjetër i vjen një letër në shkollë, në kopshi dhe thot, nga ky moment, asë një loj fëmije nuk duhet të shkoj me të ka jo pemë. Sepse ajo pemë është e rrezikshme për të gjithë fëmijët. Edhe vërtet, ajo u manit kjo motër çfarë Zoti i ja tregoi, atë Zoti ja tregoi me fakte që e ndaloi Perëndia, domethënë vajzën e ndaloi Zoti që të shkonin tek ajo pemë. Plus ajo pemë është akoma afër kopshit. Por vajza e kësaj motre vetë afrohet tek ajo pemë edhe nuk los më. Dhe nuk qanë më. Vetë pak qaste dhe nuk hipën më. Nuk los më, nuk ishte pasionuar më që shloste. Vetë vetë e shikon vetë, është vajza 3-4 vjeçë, vetë vetë afër pemës. Nuk hipën më, nuk është më e pasionuar që të loste, por vetët e mami dhe ikën në shtëpi, pa qarë, pa ankuar, edhe kjo motër është kaq që qetë. Tani, të jajo pemë që ishte rrezikshme, aty ishin dhe gra shqiptare, edhe kjo motër ju fletë për Jezusin. U flet për Perëndinë dhe thot un jam lutur, un e kam jam lutur dhe kam dashur ta ndaloj këtë pemë që fëmijët mos ndodhi diçka e keqe. Shiko Zoti sa bukur që flet. Edhe ajo motër e ka marr atë pemë edhe thot un kam pemën e jetës që është Jezus Krishti që është duke më mbrojtur mua. Edhe ajo është kaq shumë e qetë dhe vajza e saj nuk qan më. Dhe me thonë, ja, Zotë ja konfirmoj edhe nga kopshi që te ka jo pem asë një fëmi nuk do të shkojme. Ajo qupe se e motre shë vogër dhe nuk uptojnë shumë gjëra. Ajo vetë te ka jo pema, por këthejet mbrapsht. Nuk kam atë pasion që të hipte, të loste. Pse? Sepse kër ne kërkojnë Perëndin, kur ne lutemi, kur shpallim gjakun e Jezus Krishtin, mburoje dhe mbrojtje për fëmijët tanë, Zoti vepron, Zoti përgjigjet lutjeve tona, Zoti është duke përgjigjur lutjeve të tua, motre, vla, që mund të kesh 20 vjet, mund të kesh 30 vjet, që e duke lutur për diçka, edhe akoma nuk e ke marr atë përgjigje, Zoti do t'a japi atë përgjigje, vetëm ki besim, ki durim dhe prit kohën e Perëndisë. Kështu që unë nuk dëshiroja të ndaja, por kjo motër ma kërkoj me këmungullje dhe më tha, nështi, a ka mundësi të ndash për mua dhe vërtet, 16 veta që shikoj që jemi online, ajo ka nevoj për lutje, ajo ka nevoj për lutje sepse po kalon një provë, ajo ka nevoj për lutje sepse është vetëm në besim, ajo ka nevoj për lutje sepse ka nevoj për bashkimin ton, që të shikoj lavdin e Zotit, mi jetën e saj dhe mi familjen e saj. Dhe unë nuk mund t'i them emrin, sepse vërtet më thanë, mos të thua emrin, sepse është gjithmonë e fshet. Ju lutem, a mund të lutemi së bashku për këtë motër, sepse ka vërtet, ma vërtet nevoj së të gjithë së bashku, që të thrasim Krishtin, të thrasim Jezusin, frymën e shenjtë, ashtu si Zoti i bëri mrekulli tek ajo pemë, të bëjmë mrekulli në jetën e saj, në familjen e saj. Edhe unë dua ta sjell në lutje, sepse është vërtet një motër e bekuar dhe një motër që këtu e kam njohur, nuk e kam njohur personalisht, dhe është një motër e përulur, një motër që e do fort Zotin, një motër që vërtet në heshtjen e saj ajo po shërben Perëndis,
dhe është vërtet një motër, sepse në heshtjen e saj, në lutjet e saj e të heshtura, dhe në atë çfar mua më tha që po e ndaj me juve, Zoti është për të përgjigjur lutjeve të saja, Zoti ka për ta bekuar, Zoti ka për ta ngritur fort, Zoti ka për ta për t'ia dhënë publikisht bekimet, ashtu siç është e fshehur, ashtu siç është e fshehur, Zoti t'ia t'ia shpërblej publikisht bekimet në jetën e saj. Le të lutemi, le të shpallim gjakun e Jezus Krishtit mbi jetën e saj dhe mbi familjen e saj, dhe Zoti të bëj vërtet vullnetin e ti në jetën e saj. Po, Zoti dashër, unë vi për para teje, për para fronit të në qelor, Zot, edhe e mark të motër për dore, dhe ta sil ty, o Zot, për para fronit të në qelor, dhe sot nuk jam duke u lutur vetëm, edhe duke të kërkuar vetëm për ndim për këtë motër, për familjen e saj, po jemi plot 14 veta duke u lutur që shikoj në linjë dhe lutemi për këtë motër, o Zot, që gjaku Jezus Krishti ta mbështjeli dhe të nxjerri jashtë çdo gjë që është e keqe në familjen e saj. Dhe unë shpall gjakun e Jezus Krishtit, mburojemi mbi jetën e saj, mburojemi familjen e saj, pastrim, çlirim në çdo gjë, o Perëndi. Dhe unë lutem e bekoj këtë motër dhe faleminderit që e ke sjellë në jetën time, por faleminderit që ti e sot edhe në jetën tonë, që të lutemi për te, që ta bekojmë, o Perëndi, dhe të shikojmë më të mirën për jetën e saj. Dhe unë e besoj, o Perëndi, sepse ti ke filluar punën në jetën e saj, dhe lavdi të qoftë emri jot, ti je i shenjtë, o Padre, ti je i shenjtë, Jezus Krisht. Ne nuk jemi këtu për t'i thënë njëri tjetrit se kush jemi ne, por ne jemi këtu për të thënë se kush je ti, sepse ti je i mirëpritur në jetën tonë, ti je i mirëpritur në familje tona, ti je i mirëpritur në zemra tona, dhe lutem, o Perëndi, që vërtet fuqia jote shenjtë dhe proj, ashtu si e mori kaq shumë shpejt atë përgjigje, ashtu të marrë edhe përgjigjet e lutjeve të nëfshetësi në jetën e saj, o Perëndi, që përkërkon prej vitesh, o Zot. Në emrin e Jezusit, në emrin e Jezus Krishtit, unë shpallë gjakun e Jezus Krishtit, mburoj edhe në këtë moment fryma e jote shenjtë, o Perëndi, ta çlirojnë as çdo pengesë. Faleminderit, o Padre, faleminderit, Jezus Krisht, në emrin tënd të bekuar dhe të shenjtë, unë të jam mirënjohëse. Amen. Haleluja. Tash dua të ndaj janë 4 pika në Bibla, 4 vargje, mund të jenë 5-6, po 4 pika janë shumë të rëndësishme që dua të ndaj, dhe Zoti më ka dhënë në zemër që të ndaj me ju motra dhe me ju vëllezër, sepse kemi nevojë shumë për njëri tjetrin. Ne nuk mund të themi që unë jam më lartë në aty motër, apo ti jenë nga me mua më lartë. Ne jemi një lloj, në Krishtin jemi një lloj, por në Krishtin e kemi nevojë çdo ditë, edhe pse kemi kaluar 10 vite, 20 vite në besim, ne jemi duke u rritur, duke njohur Zotin, duke kërkuar Perëndin. Nuk ka të thotë që ne kemi 20 vite që jemi të krishterë, edhe një motër ka një vit apo 6 muaj. Jo, ne kemi nevojë të rritemi çdo ditë. Dhe për para Perëndis jemi tamam si një fëmi të vegjër, sepse duhet të rritemi, edhe ne duhet të kërkojmë Perëndin, nuk duhet të themi, po, unë kam vite që kam shkuar në kishë, unë e njohë Biblën shumë mirë dhe kaq, jam e mbushur, jam e rritë, jo, ne kemi nevoj çdo ditë të mësojmë, ne kemi nevoj çdo ditë të rritemi, kemi nevoj çdo ditë të njohim Zotin, edhe dua të kur të inkurajoj Nertilën edhe juve, sepse çdo ditë ne kemi nevojë të mësojmë fjalë të reja, që fryma e shenjtë të vinë në zemrat tona, në mendjen tonë dhe na zbuloj lavdinë e tij, sepse Perëndia kur të vit na marri, ne atë do të jemi të përgatitur, ne tim do të jemi gati. Sepse fryma jon është gati, po mishi akoma jo. Sepse jemi në mish. Prandaj ne kemi nevojë çdo ditë Krishtin. Prandaj kur ne jemi kemi ne duhet të ecim në frym. Po kur ne kemi jemi dhe në mish,
Mishi kërkon të na i heqi atë çfar kemi në frym. Prandaj ne kemi çdo ditë nevojë që të rrim tek Jezusi. Prandaj ne duhet të ecim me Perëndim. Duhet busulla jon është Bibla, busulla jon është fjala e Zotit. Ne nuk mund t'i vemi motrës edhe vllajt, më ndihmo të lutem më çliro. Jo. Motrat e vlezët janë tamam si një instrument thuhet në Bibël. Por Krishti ai është që ne duhet të vemi vetë personalisht tek Jezusi, vetë në përgjigjet në kohën e duhur. Megjithatë, do fillojmë nga Luka 6:14-15. Dëgjojmë Luka. Luka 6:14-15. Atëherë Luka 6:14-15. Va, fillojmë. Më falni Luka 6 Më falni se kam bërë një gabim. 6:14-15. 37 më duket ale. Po e gjeta, më falni. Luka 6:36-37. Luka 6:36-37. Ini të mëshirshëm, pra si kurse edhe ati juaj është i mëshirshëm. Ini të mëshirshëm, pra si kurse edhe ati juaj është i mëshirshëm. Mos gjukoni dhe nuk do të gjukoni. Mos dënoni dhe nuk do të dënoni. Falni dhe do të jeni të falur. Unë po flasë për Mirtilën të ashi. Bibla është reale. Ashe vërtet, ashe zjarët, ashe e shkruajtur me frymën e shenjtë. Po këtu e fletë shumë qartë. Jini të mërshishëm. Shpesherë Mirtila nuk e ka bërë këtë gjë. Sepse thotë, jini të mërshishëm. Si kurse dhe ati juaj është i mëshirshëm. Mirtila nuk e ka bërë shpesher këtë gjë, por ne kërkojmë Zotin që të na flasi dhe të na drejtoj që të jemi të mëshirshëm. Tu thotë mos gjukoni dhe nuk do të gjukoni. Mirtila e ka bërë këtë gjë. Ka gjukuar dhe unë jam gjukuar. Mos dënoni, thot, dhe ju nuk do të dënoni. Sepse ne nuk duhet të dënojmë. Falni dhe të jeni të falur, thot. Falni dhe ju do të jeni të falur. Zoti më ka prekur që të flasë për faljen. Çfarë është falja? Unë e kam përjetuar këtë gjë dhe kam patur shumë vite që isha në mos falje. Por Zoti na thot është fjala e Perëndisë që do të falni që ju të jeni të falur. Nëse ne nuk falim, si mund na fali Perëndia? Dhe unë dua të inkurajoj Mirtilën edhe ju të gjithë që ne duhet të falim, të mos gjykojmë. Jemi të mëshirshëm. Sepse ne nuk mund të marrim bekimet e Perëndisë nëse kemi këto pengesa në mishin ton, në frymën ton. Sepse është mishi kjo që kërkon, është mishi kjo që na e ka bërë Mirtila. Po kur ne kërkojmë Perëndin me përulje dhe i kërkojmë Zotit, Zot, unë nuk kam qenë e mëshirshëm, më jep ti mëshirë që të jem e mëshirshëm e të tjerët. Zot, unë kam gjukuar,
Të lutem Perëndi, mëson të mos gjykoj. Zot, unë nuk kam falur, mëson të fal. Sepse në çdo, sepse është biblike, çdo gjë që kërkojmë në emër të Jezus, Zoti do t'ne japi. Sepse ne nuk mund të ecim një këmb ta mbajmë në tokë dhe në një këmb në det. Se një këmb do të jetë e njomur dhe një këmb do jetë e that. Nuk do të jemi një këmb në botë dhe një këmb me Perëndin. Ne do t'i marrim këto fjalë tek Bibla, këto vargje tek Bibla. Ti ham, ti përtypim. Dhe ti bëjmë pastaj, ti jemi me vepra. Po i flas vetes time sot. Pastaj ju. Ne duhet të mësojmi të mos gjykojmë. Duhet të mësojmi të jemi të mërshishëm. Sepse për të folur jemi kaq të bravo ne. Për të folur jemi kaq të zgjuar. Por besimi pa vepra është i vdekur. Thuhet në Bibël. Ne duhet të falim. Dhe procesi im kur ka filluar që të falja, të isha e mërshishëm, që të mos gjykoja, filloj duke ja kërkuar Perëndis. Duke parë që në jetën time kishe mos falje. Gjykoja. Edhe ka qenë muaj duke i kërkuar Zotit. Muaj duke kërkuar, se duke u çliruar. Dhe kur e kam marrë vendimin, jam çuar herët në mëngjes, edhe e kam kërkuar Perëndis. Unë sot dua të çlirohem, dua të fal çdo njeri që më ka bërë keq. Por ne duhet të kuptojmë që ne kemi bërë dhe ne shumë keq të tjerëve. Sepse jeta jonë duhet të fillojë jo nga tjetri, nga vetja, nga nërtila. Para se ne të themi, tim ke bërë këtë, tim ke bërë këtë, edhe ne kemi lënduar shumë njerëz. Prandaj duhet Jezusi në jetën tonë. Prandaj Perëndia do të marrë fuqi në jetën tonë. Kur ne shkojmë në lutje, në gjunjë, duke kërkuar Perëndin. Duke u penduar. Duke thënë, Zot, pendohem çfarë kam bërë. Do kalëm të Efesianët 4, 31-32. Efesianët 4, 31-32. Le të flaket larg jush çdo hidhërim, zemërim, inat, trazir dhe shpifje, me çdo ligësi. Por jini të mirë dhe të mëshirshëm njëri me tjetrin, duke falur njëri tjetrin, sikurse edhe Perëndia ju ka falur në Krishtin. Dua ta lexoj përsëri. Dhe të flaket jashtë jush, jashtë nërtiles, çdo hidhërim, zemërim, inat, trazir dhe shpifje në çdo ligësi. Por jini të mirë dhe të mërshishëm njëri me tjetrin, duke falur njëri tjetrin, sikurse edhe Perëndia ju ka falur juve. Motre dashur, vllai dashur, unë dhe ti mund të kemi të drejtë që jemi lënduar. Por fjala e Perëndis na mëson që ne duhet të falim. Fjala e Perëndis në mëson që duhet të heqim çdo papastërti që është në mishin ton. Fjala e Perëndis në mëson që të jemi ndryshe. Fjala e Perëndis në mëson të ndërtojemi, të rritemi, të ndryshojmë. Le të flaket të jashtë jush, jashtë nërtides, do të thot që ne jemi të tilë. Por ne ku kërkojmë Perëndin, kur ja kërkojmë Zotit, ai vet vjen pastaj, fryma e shenjtë na ndryshon edhe na pastron, nxjerr çdo lloj papastërti që ka qenë te nërtila,
që ka qenë tek ty, që është tek ty, dhe Zoti kërkon që të ne të na pastroj, pastroj dhe procesi nuk vjen kozi, kështu direkt. Procesi jon ka filluar dhe është duke gjitu shkallët njëra pas tjetrës dhe duke u rritur me njëri tjetrin. Por thot, jini të mërshirëshëm me njëri tjetrin. Nuk thot, jini të mërshirëshëm me një motër, me një vlla, me babin, me mamin, me kushërin, e thot, me të duhet jemi të gjithë, nuk e cakton aty. Që me ke duhet jemi të mërshirëshëm. Duhet jemi të mërshirëshëm me çdo njeri. Nuk duhet ja kthejm të keqe, të mirën me të keqen. Sepse ne kur vetë ne tregojmë mërshirë ndaj të tjerëve, në fund të fundit ne i bëjmë vetes tonë mirë. Pastaj kalojmë tek tjetri. Në fillim i bëjmë vetes tonë mirë. Ne i shërbejmë vetes tonë, ne bekojmë veten tonë. Ne ndalojmë çdo lloj sulmi të djallit kur vjen na sulmon. Tash të kalojmë te Luka 3, 6. Luka 6, më fali se për nga 3 qik numrat. Se kam edhe emocione, më fali. 6, 37. Mos gjukoni dhe nuk do të gjukoni, mos dënoni dhe nuk do dënoheni, falni dhe do të jeni të falur. Por do lexoj edhe 41-shin. Por pasi ti shikoni pse ti shikon lëmishtën në sy të vëllait tënd dhe nuk shikon traun në syrin tënd? Këtu thot mos gjukoni që të mos të gjukoni, falni dhe do të jeni të falur. Por te 41-shi thot, pse shikon lëmishtën tek vëllai jot, po nuk shikon trarin tek vetja jote? Do të thotë që ne nuk duhet të gjykojmë të tjerët, kushdo qoftë. Ne nuk duhet. Edhe një njeri që vërtet të ka lënduar kaq shumë, ti duhet ta falësh, ti duhet ta bekosh. Sepse ti kur ta bekosh atë dhe ta falësh atë, ai do të vinë në shpëtim. Ai do të shikoj ndryshimin tek ty. Prandaj duhet të jemi të zgjuar në frymë, të kërkojmë Perëndin, që të jemi të kujdesshëm me çfarë syri shikojmë, sepse mëkati në fillim vjen me shikim, ne shikojmë, e dëgjojmë, e shikojmë, e dëgjojmë, ke në zemër dhe flasim. Edhe vargu i parë që Zoti më ka folur në jetën time, më ka thënë, besimi vjen nga dëgjimi dhe dëgjimi vjen nga fjala e Zotit. Besimi vjen nga dëgjimi, edhe besimi jonë ne kemi dëgjuar, pastaj e kemi marë. E njëjta gjë është edhe mëkati. Prandaj duhet të kërkojmë Perëndin, duhet të kërkojmë Jezusin. Sepse mishi jon, motra e vëllezër, ka të gjitha këto papastërti që thuhet në është shkruajtur në Bibël. Por Jezusi na ka dhënë shansin, mundësinë e dytë, që jo vetëm që kemi pranuar si Zotin e si shpëtimtarin tonë, por t'ja kërkojmë dhe sepse vetë në brëndësin ton, ne kuptojmë ku ne mëkatojmë. Ne kuptojmë ku ne jemi pre mëkatit, pre tundimit. Dhe prandaj duhet jemi të zgjuar çfarë shikojmë, çfarë dëgjojmë edhe çfarë flasim. Sepse është edhe biblike me këtë gojë që ne bekojmë Perëndin dhe me këtë gojë ne mallkojmë. Është kaq e thjeshtë. Ne kemi dy vesh, dy sy, dy vetla, dy duar, dy këmbë, dy vrima unde. Por lavdi Zotit që kemi vetëm një gojë.
Imaginoni pak që të kishim dy gojë. Si do ishte jeta? Katastrofë. Lavdi Zotit që kemi vetëm një gojë. Sepse na kjo goja jo ndalin sëmundjet, rëndimet, çdo gjë. Prandaj duhet jemi të kujdesshëm çfarë flasim. Duhet kemi të kujdesshëm çfarë gjykojmë. Duhet jemi të kujdesshëm. Nëse akoma brenda nesh nuk kemi arritur të falim të tjerë, duhet kërkojmë perëndim patjetër sepse vetëm këtu është çelësi. Nëse ti motre vëlla dhe nërtila mund të kenë patur të drejtë, por Zoti na mëson që të falim. Se nëse nuk falim, ne nuk jemi të falur nga Zoti. Ne ta shkojmë te Mateu 5:24. Mateu 5:24. Por, un po ju them, ashurdhërim. Duaj një armiq tuaj. Bekoni ata që ju mallkojnë. U bëni të mirë atyre që urrejnë dhe lutuni për ata që ju keq trajtojnë dhe ju përndjekin. Këtu e thot Bibla, nuk e thot Nertila. Do të thot, unë nuk e di ku e ke dhimbjen tënde, nuk e di ku e ke lëndimin tënde. Mund të jetë çdo kush, por këtu në Bibël është shkruar që ne duhet të duam armiqtë tanë, duhet të lutemi për ta, duhet të bëjmë mirë atyre, duhet të bekojmë ata. Prandaj ju inkurajoj, ne ju inkurajoj Nertilën, edhe ju të gjithë, që ne duhet të lutemi, duhet për armiqtan, duhet të falim armiqtan, sa do ti ta kesh të drejt, edhe Nertila sa do, që unë isha kaq shëntosha, jo më e kam të drejt, nuk i thash se unë kam të drejt, por jo, Zoti të mëson, Zoti na mëson, që ne duhet të falim, sepse ne kur falim, vjen, i bëjmë vetes tonë mirë. Por me veten tonë nuk mund t'ja dalim të falim, sepse kjo është ujnore. Duhet të kërkojmë Jezusin. Duhet të kërkojmë Perëndim. Më fali një sekund, edhe erdha një sekund. Mu fali një mami. Fjala e Zotit është e gjallë. Fjala e Zotit është e pastër, është e shenjtë. Kaloj një që më lutje, që kërkon pa lutje për paqe për mua,
Motra e vlezër, po i lirë. Po i lirë, do lutem. Po, vla, do lutem. Ne të mbaruar dhe do kalojmë dhe një kohë në lutje. Dua të ndaj dhe një vargun e fundit. Që nuk arrija të falja, mua më ka shokuar. Edhe kuptova që bekime më të shpresan. Kuptova që unë nuk kisha lejuar Jezusin 100% në jetën time, po e kisha lejuar shumë pak. Edhe kjo fjalë, ky varg që mua më goditi drejte në zemër, është Mateu 6:14-15. Ju lutem, merreni fjalën e Zotit seriozisht, sepse fjala e Perëndis është i gjallë, fjala e Zotit është reale, fjala e Zotit është e pastër. Fjala e Zotit është ndërtim, është pastrim. Fjala e Zotit është jetë, më është jetë. Edhe dua të lexoj tek Mateu 6:14-15. Sara, të lutë, mami. Sepse në qofë se ju nuk falni njerëz dhe gabimet e tyre, ati juaj qellor do t'ju afal edhe juve. Po ta lexoj përsëri, sepse në qoftë se ju ua falni, thot, gabimet e tyre, ati juaj qellor do t'ju fali edhe juve, edhe nërtilën. 15-a thot, por në qoftë se ju nuk falni njerëzit gabimeve tyre, as ati juaj nuk do ju afal juve gabime tuaja. Do të thot që ne nëse nuk falim të tjerët dhe mëkatet tona nuk janë të falura. Nuk ne mund ta kemi pranuar Jezusin si Zotin dhe si shpëtimtarin ton. Por nëse ne nuk falim të tjerët, ne do të kemi një mur, ashtu siç kemi ne një mur, një këtë telefon përpara njëri tjetrit. Sepse nuk mund të kemi një marrëdhënie me Zotin. Sepse është frymore. Zoti thotë esi në frym. Dhe Zoti do në frym. E njeh zemrën time, njeh zemrën tonë. Por nëse ne nuk falim dhe muhamudeshën vite që vërtet të kuptoja ku ishte pengesa ime në Krishtin, nëse ne nuk falim të tjerët, nëse nuk ja kërkojmë Zotit ne, Perëndis, që vërtet na çlirojë nga mos falja, ne do të kemi gjithmonë një pengesë. Ne do të kemi gjithmonë një xham përpara meje dhe përpara Zotit. Dhe mua më deshën muaj, jo të rja në krevat, në divan, por të rja në mbërdhe, në tokë, në gjunë, duke kërkuar Perëndis. Zoti nuk bëri që unë thosha, Zoti lutem, unë dua të fal këta njerëz edhe më çliro. Jo, nuk funksionoi ashtu. U deshën muaj dhe muaj që t'ja kërkoja Perëndis, që të çlirohesha. Edhe kur Zoti e bëri, unë u çlirova plotësisht. I fala plotësisht. Edhe nuk e kujtoj më çfarë më kam bërë. Edhe nuk më kujtohen më, shiko çfarë hiri Zoti bëri tek mua. Nuk më kujtohen më. Dhe më besoni. Të gjitha ta njerëz, duke i bërë vetes mos falin, kisha dhe na vetja ime në radhë të parë, duke i bekuar,
duke u lutur sa më shumë për ta, duke dëshmuar Krishtin. Dhe besoni, këta njerëz janë në ndryshim, sepse është frymore. Nëse ne kemi një pengesë në zemra tona, sa do të vemi tek ai person, sa do ta dëshmojmë, sa do t'i flasim për Jezusin, nuk mund të funksionoj, sepse në fillim ne duhet të falim. Por kjo gjë do të vijë vetëm kur ne ja kërkojmë Krishtit, kur ne përulemi përpara Zotit. Jezusi që shta në kryq kur u kryqëzua, Jezusi kishte të drejtë të fliste shumë keq për ne. Kishte të drejtë, sepse ai asnjë lloj mëkati nuk bëri dhe tha: "Atë fali, sepse nuk din se ç'bëjnë." Të jesh në ato dhimbje të mëdhaja, gozhdët në kryq, që nuk ishte asnjë lloj pike mëkati. Ai tha: "Atë fali, sepse nuk din se ç'bëjnë." Mere këtë vendim edhe ti. Kërkoja Perëndisë, edhe ti do të çlirohesh. Kur ti të çlirohesh, edhe kur Zot do ta bëj. Kur unë e bëra, unë jam çuar, ka qenë ditë e premte, dhe jam çuar herët në mëngjes, dhe jam lutur dhe kam thënë: "Zot, fal këtë, fal këtë, fal këtë, fal këtë." Por fillova na vetja ime në radhë. Zot, unë e falë në ertilën në emrin e Jezusit. Dhe u qova dhe fjeta gjumë. Kur qohem nga gjumi, unë isha i shikoja, nuk po kuptoja do të vetën ti me qëfar po ndodhe, sepse nuk e shikoja tavan, e shikoja vetën një lëber një kokën time në frym. Edhe kam parë për tre ditë, të premte, të shtunë, të djelë. Dhe kur kam vajtu në kishë, edhe kishën vetë tavanin, nuk e shikoj, shikoja ylberin. Dhe në frym kam parë në çdo cep të kishës në një engjël, duke mbrojtur popullin e tij. Dhe që në ato moment, unë i harrova, i hoqi Zotin në mendje, në zemra ime i vrarë. I ushin, u shkat, nuk i mbaj mend më. Sepse dua të them diçka. Nëse ti nuk e ke falur dikë, ti kur je me një motër dhe me një vllat i flet për te, edhe unë kështu thosha: "Unë i kam falur në emër të Jezusit." Po sa isha me një motër, unë flisja për atë tjetrën që më kishte bërë, për atë tjetrën që më kishte më lënduar. Por tash jo, nuk flas më. Kur jam me një motër, me një vlla, as nuk më vjen në mendje të flas për këtë gjë. Sepse aty ku është dhimbja jonë, aty ne duhet të aty flasim. Nife veten tënde. Kërkoj Perëndis, ku janë dobësitë e ertilës? Unë këtë po kërkoj, ku janë dobësitë e mia? Ku janë pengesat e mia? Ku duhet të ndryshoj? Dhe po u inkurajoj që vetëm këtu, vetëm këtu mund të gjeni të vërtetën, vetëm këtu mund të çlironi në çdo gjë. Unë nuk e di çfarë problemi ka, dhe Iliri që thot: "Lutu për paqen, Ertila." Ilir, ti e ke paqen. Ti e ke paqen e Krishtit. Dhe pse të duket sikur je vetëm, Jezusi është aty. Është ne. Edhe pse ti më duket sikur nuk e ke Perëndin, është aty. Por ti nuk e ndjen, pa jesh aty. Ilir, ti e ke paqen. Nërtila, ti e ke paqen e Krishtit. Dhe pse shumë herë duhet kalojnë prova dhe sfida? Pse, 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 është mishi jonë ajo. Me paqen të ndë. Dhe mos u lutni, si që lutë e shaun, Zot, dua këte sot, edhe priset me jepte, dhe kur Zotin nuk ma jepte, unë mërzitesh edhe nuk lutesha, nuk kërkoja Zotin. Por vazhdoni në këngulje, sepse Zoti aty e pëlqen, kur nuk kemi paqe, që është i liri, dhe ti vazhdon të lutesh, vazhdon e të lutesh, vazhdon e ta kërkosh Zotin. Zoti është aty. Zoti është aty.
kam lexuar në një kalendar që një burr shkonte çdo ditë në kish. Vinte vetëm 2 minuta, salutesh edhe dilte në kisha. Një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pastori u mërzit. Edhe i thot, po ti thot, çfarë bën tu? Po lutem thot, po kështu 5 minuta, 2 minuta, po thot, kaq kam nevojën thot. Kaluan kohë, ky bën një aksident. Edhe shtrohet në spital. Edhe a i s'kishta si një njeri, a ishte i vetëmuar, a ishte jetim, a ishte njeri rrugve. Edhe prandaj shkonte ato 2 minuta në kishë, sepse vinte kërkonte Zotin dhe largosh, sepse s'kishta as mbështetje, as shtëpi, as që. Edhe atje shtrirte krevati vetë infermiera dhe thotë s'të kanë, më vjen keq e thotë, por të gjithë njerëzit i kanë vizituar të tjerët, kurse ty s'të ka vizituar asnjë. I thot ky burr, e ke gabim? Unë çdo ditë kam patur vizitor, i thot. Çdo ditë na 5 minuta vizitori ka qenë te këmbët e mi duke ulur. Dhe e shikon. Çfarë thua? Thot, po po. Unë kam patur Jezusin çdo ditë. Më vizitonte mua te krevati im. Dhe me dha forcë dhe paqe. Kështu që i lirë i bekuar. Jezus jesh me ty. Esh aty pranë teje. Pas esh në heshtje, sepse po kërkon që i lirin ta transformoj. Ka qenë në heshtje dhe tek mua. Po ka qenë ai momenti më i bukur. Kur Zoti rinë në heshtje, sepse kërkon me të na ndryshoj. Na modeloj, na bëj një vazë të bukur. Ti inkurajoj, ti nuk je vetëm. Jezus është prezent në çdo moment. Edhe ti dhe Nertila kur nuk e kishin pranuar, Jezus ishte aty. E dinte që do ishin fëmijët e tij. E dinte që do vinte momenti dhe ishte duke na mbrojtur. Nuk e na qëndruar pranë. Në Bibël është shkruar që ne jemi në rrezik çdo orë. Imagjino Nertilën 36 vjeçë që është. Sa rreziqe Zoti më ka mbrojtur. Sa rreziqe të ka mbrojtur ty vllaj motër. Dhe çdo orë që kalojmë, Zoti është duke na mbrojtur, engjëjt e tij duke na mbrojtur. Dhe në këtë botë nuk jemi vetëm për ta jetuar, për të bërë gjërat normale, sepse ne jemi po e shijojmë tokën dhe ta shijojmë edhe qiellin. Mos e lër që sëmundja jote, dhimbja jote, provat e tua të mundin besimin. Po mere fort kapu pas kryqit edhe do t'ja dalësh. Jezusit tha, merni kryqin tuaj dhe më ndiqni. Sa shumë njerëz po kalojnë në prova, në dhimbje, në stuhira, po kanë atë kryqin e Jezusit këtu brapa dhe vazhdojnë të shërbejnë, vazhdojnë ta lënë veten e tyre pas dore, që mund të kenë sëmundje, mund të ketë probleme, edhe vazhdojnë të shërbejnë Perëndis. Po Jezusi është me ta, frymëshenjtë është me ta. Jezusi është paqja jonë. I lirë, Jezusi është paqja jote. Kërkoj Perëndis. Thoj Zot, kur? Përse po ndihem në këtë mënyrë? Përse nuk të ndjej? Përse nuk kam paqë? Ku është çelësi? Ku është problemi im? Kërkoja Zotit. Edhe do ta shtrekoj, do ta jam me sigurt që ta trekoj, jam me sigurt që do të flasi. Dhe ju inkurajoj kohët më të bekuara,
kohët më speciale, kohët më prezencën e Zotit janë vetëm kur janë në dhimbje. Ajo është koha kështu me Zotin, kur jemi në dhimbje, Zoti është duke na, ajo është qelësi të fjala e Zotit. Zoti hër është në heshtje, por është në dhimbjen tënde dhe timen, por me Perëndinë një kështu, ka që fort, dhe është koha, momenti më i bukur. Unë si Nertil, këtë kërë e kam përjetuar, dhe shumë herë mua më mungon, kur jam mirë, kur kam çdo gjë në rregull, mua ajo prezenca e Perëndis shumë herë më mungon. Por kur janë kohët e provës, wow, e shikoj veten time në krahët e Perëndis, ulur te prerri i Zotit. Edhe çdo ditë Zoti thot, mos ki frikë, unë jam me ty. Është shkruajtur në Bibël. Çdo ditë mos ki frikë, unë jam me ty. Edhe Jezusi kishte frikë. Edhe Jezusi vuajti. Po e dinte fundin që do t'ja dilte. E dinte fundin që t'a bënte për ty, për mua. Edhe ti motre dhe vla. Dhimbja, vështirësit, probleme, çdo gjë që mund të kesh. Ti e di fundin. Nuk do t'jen gjithmonë. Do t'jen vetëm për pak kohë. Sepse besimi jonë duhet të vijet edhe në prova, si që vua Abrahami, që e qoj djalin e ti ta therte. Besimi jonë duhet të vijet në prova. Edhe nga provat, ne dalim. Esh kësho, të bëjmë një pizë të ashtë së bashku, edhe nuk e vëmë në furë, nuk e pjekim. E hamash, do të na shijoj? Jo. Do të na shijoj më shumë kur të pjekim? Sa jo ka shijen më shumë. Pse? Sepse pjekja i dha më shije. Kështu ka do të jetë edhe ti edhe unë. Shumë herë do të futemi në furë, që të piqemi mirë, edhe kur ta hamë pastaj të jetë e shishme. Kështu që vetëm Krishti, fjala e Zotit, Biblia, këtu, ti thua unë nuk kam një zgjidhje të problemeve të mia. Mund të jetë probleme më të mëdha, por këtu e gjen. Tek Biblia e gjen. Tek fjala e Zotit e gjen. Prite kohën e Perëndis. Të eci me shpresë. Nëse themi ne, nuk kështu është jeta ime, nuk mund të ndryshoj dot. Nuk mund t'ja dal dot. Ku do të shlirohem? Ku do të më kem paqe? Jo. Jetoj ditën, ditë pas dite, ditë pas dite, dhe thuaj vetes, unë kam paqe. Thuaj vetes i lirë, unë kam paqe. Thuaj vetes, thuaj një vetes tuaj, Jezusi është paqja ime. Më besoni, kur kaloj ko provash, edhe duke qarë lotët më rjedhin, unë qesh. Më besoni, sepse bekime gjegji, bekime motre bekuar, të përqafoj fort e të dua fort o gje, është nëse e vlajtim edhe e bekoj fort ati gjen, e dua fort në Krishti dhe bekoj fort familjen time. Kru që vetëm Jezusi mund të ndryshoj gjithë shka. Rënjësisht, mëj motre vlezë, rënjësisht, ashtë si që këberi të këmua. Ashtu të bëj dhe tek ty, ashtu të bëj dhe tek gjegji. Vetëm kur ne vemi tek Zoti të penduar, dua t'ja lexoj përsëri të varë, sepse në qofë se ju u afalni njerëzve gabimet tuaja, ati ju a qelor do t'u fali. Amen, lavdi Zotit. Por në qofë se ju nuk ja falni,
Asati ju a qelor nuk do t'ja fali. E thot Bibla, nuk e thot Nertila. E thot Bibla. Krishti ndryshon jetën tonë. Krishti ka ndryshuar jetën time, jetën tënde. Por varet nga ne se sa shumë ne kërkojmë Perëndim, se sa shumë përulemi. Janë dy gjëra kyçe që Zoti ti përqen kaq shumë edhe Zoti do të veprojë në juve. Përulja edhe edhe falja, këto dy gjëra. Jezusi, qysh ishte? Ishte i përulur dhe fali. Qysh tha? Kur vajti, nuk e hapi gojën fare. E çfar nuk i thanë akuzat më të ndryshme, ishte i përulur. Dhe në kryq qysh tha? Fali atë, se nuk din se ç'bëjnë. Edhe nuk tha asnjë gjë. Asnjë gjë, vetëm tha Zot fali se nuk din se ç'bëjnë. Kalon një kohë në heshtje. Ku është dhimbja jote? Ku është pengesa jote? Ku janë dobësitë tua? Kërkoj Perëndis ku duhet të ndryshosh. Ku duhet të ndryshojnë Nertila? Por në gjunjë. Lufta fitohet në gjunjë. Provimet tona kanë qenë të vështira. Të vështira. Por me Krishtin kemi marrë gjithmonë 10. Edhe i kemi marrë ato provime njëra pas tjetërs. Na pret diploma tash. Na pret diploma. Kur ora e jetës, kur ora e Perëndis. Ne çdo gjë që bëjmë, edhe kur falim, edhe kur nuk shikojmë tjetrin gabimet e të tjerëve, nuk ja bëjmë tjetrit, në fakt ja bëjmë vetes tonë. Çdo që është për veten tonë, çdo bekim përvjen për veten tonë. Më besoni, unë lexoja këtë Bibël prej vitesh, shkoja në kishë, edhe lutesha, më besoni, për zemra ime i duesh kjo gjë, sepse në qofë se ju a falni njerëza gabimet e tyre, atë ju a qelor do t'ja fali edhe juve. Unë nuk isha të vargu 14, por unë isha të vargu 15, aty ishte zemra ime. Por në qofë se ju nuk ja falni gabimet e tyre, as atë njerëzve gabimet e tyre, as atë juaj nuk do t'ja fali. Sepse unë isha, unë e doja Perëndin. Edhe unë e kuptoja vetë në brëndësin tonë e ndjenjë ku është pengesa. Por kur Zoti hapi sytë e zemrës time, unë atje duhet të punoja. Aty duhet të merja seriosisht. Dhe unë inkurajoj që të meni aty ku ju keni pengesa. Aty ju do të ameni seriosisht, sepse hiri Zotit do të jetë akoma më i fuqishëm të juve. Ku ne njofim veten tonë, ku ne njofim gabime tona, ku njofim, jo gabime, dopsi tona, sepse jenë dopsia e mishit. Imaginoni, të rrim një ditë pa ngrenë, ose dy ditë, sa e vështirë, sa të lodhur do ndihemi. Të njëjtin gjesht edhe me fjallën e Zotit. Ne do t'i marrim këto fjallët, këtu që janë në Bibël, të gjitha do t'i bëjmë tonat. Ne këto Bibël nuk e lexojmë, po ne po e uham, po ushqemi, po e përtypim. Nuk është vetëm ta lexosh edhe kaq mbaroj siç e bëja unë që lexoja një varg ose një kapitull, e mbyllja Biblën, unë jam bie Perëndis. Jo, jo. Këto fjalë të Zotit duhet t'i marrim, duhet t'i veshim dhe duhet t'i ndajmë pasaj me të tjerët. Tek të tjerët, nuk mjaft
mjafton që ne të flasim shumë, mjafton që vërtet një shikim ose një prezenca jon tek tjetri, kupton që ne jemi ndryshe nga të tjerë. Pse? Sepse jemi veshur me të vërtetën e Zotit. Edhe është biblike. Kërkoni të vërtetën dhe vërteta do të bëjë të lirë. Nuk do të bëjë të lirë jeta në mish, por jeta në frymë me Krishtin. Perëndia thot në tek e ka gjej në fani. Ta gjej një sekund. Mateu 28:20 që thot, duke u mësuar të zbatojnë të gjitha gjërat që unë ju kam urdhëruar. Dhe ja, unë jam me ju gjithë ditët deri në mbarimin e botës. Zoti është me ne deri në mbarimin e botës. Mundime do të kemi, sepse Zoti është biblike, nuk na premtoj që çdo gjë do të jemi vaj këtu, po merë një zemër, thot Perëndia, sepse unë e munda botën. Zoti është duke na mbrojtur, duke na mësuar, duke na rritur shpirtërisht, duke na edukuar, por fjala e Zotit thot merë një zemër, sepse unë e munda botën. Zoti nuk na premtoj që këtu do t'jetë gjithmonë fush me lule, po thot merë një zemër, unë e munda botën. Merë zemër i lirë, Zoti është paqja jote. Merë zemër shpresa, Zoti është paqja jote. Merë zemër besi, familje, gjithë familja jote, dhe pse po kalon një kohë të vështirë, Zoti është paqja jote. Ne shikojmë gjërat me mendjen tonë dhe shumë herë në jogë lisim me mendjen tonë dhe themi a kam këtë problem, kam këtë dhe ne kështu e themi, kështu e shoh kam këtë, por jo, mendja jona gjen, emocionet tona na mashtrojnë. Fjala e Zotit nuk të gjen, nuk të mashtrojnë. Merë zemër motre bykuar, sepse Jezusi është me ty. Edhe si kur të ecësh në lukinën e hijes vdekjes, mos ki frikë, sepse Zoti është me ne. Të parë tanë, po për qysh ka i kaloi, Davidi, Jona, e shumë e shumë të tjerë, popullit Izraeli, sa vuajti, me në 20 vjetë në shkretë të tjirë, pse ndajnë, 12 ditë ishin, 20 vjetë, pse? Mëkati, natyra, egoja jonë, mishi jonë, shfaqet, sepse mishi jonë, kur Zoti është me ne, dhe ne ushqemi me fjallën e Zotit, mishi jonë është në heshtje. Por ne, ku kaloj pak qaste në gjërat e botës, mishë jonë shfaqet. Pra ndaj ne duhet të mbaj mishën fort në kontrol. Edhe qështë të mbaj mishën tonë në kontrol? Në Jezusin, në lutje, në përullje, në pendim, në të falur, në të çliruar, në të kërkuar. Të mos gjykojmë të tjerët. Sepse shumë herë jeta jonë, mendime tona na gënjeni dhe mendojnë që nërtila është e drejtë, e lirik, o, sa gabime shikoj tek i liri, jo, ne do të shikojmë trarin tek nërtila dhe të mos të gjukojmë të tjerët, që të heqim çdo pislek që është, edhe pislek është mishi jonë, që duhet i heqim,
Edhe qysh duhet të hequm? Ne me forca tona, me matra e vlezër, asnjë herë zot ja dalim. Po kur kërkojmë Jezusin në gjunj, ku ja kërkojmë Perëndis me përulje, aty zoti do të ngrej lart, do ta shpërblej publikisht. Dhe jam e bindur për atë motër që më foli në fillim, që tregoi dëshmin. Unë jam e bindur që do vi koha e Zotit, atë Zotit do ka për t'jash, do t'ja japi 7 fish publikisht. Sepse kur Zoti është në heshtje, dhe kur është në heshtje dhe në jetën time, do të thotë që është duke punuar, duke modeluar në shtilën, duke modeluar ne të gjithë si familje. Dhe ne jemi në proces, në proces ndryshimi. Ndryshimi nuk më mund t'a vinë këshu më motrë, cak, cak. Jemi ta mamë si ata fëmijët e vegjër, fillojmë lindim, pak në pak, duhet fillojmë të hamë, fillojmë të ecim, fillojmë të shkojmë në kopësht, pasaj në shkollë, pasaj rritemi dhe fillojmë jetën tonë, kalojmë vetë, këshu është edhe me Zotin. Është proces. Edhe Zoti kur më ka folur në Itali, më ka folur qartë, unë me ty do ta filloj nga e para, nga zero, më tha. U thash, u, që është kjo, nga zero, jam 24 vjetë që kisha 2 vajzat, nga zero e filloj tek mua. Pse? Sepse kisha lërë më shumë mishin, që shkoja në kish, lutëja Biblën, lutesha, u, sa bravo isha unë të lutesha këshu, fjalë të bukra. Por, Zoti ta unë ta filloj nga zero të nërtila. Pse? Sepse Zoti shikon zemrën. Ne shikojmë pamjen e jashtme. Shumë herë ne themi, shiko kjo motër, shiko ajo motër, shiko ajo vlla, shiko ajo se është veshur, që është veshur, që predikon, se dua këte, se dua atë, po jo këshu, dhe kine në kishë tjetër, se atje ka më të mirë, atje do ndije mirë, jo, do ta fillojmë nga vetja jonë. Kur Zoti më mësoj ta filloja nga nërtila, automatikisht filloj dhe ndryshimi tek njerëzit e afër të mi. Pse? Sepse Zoti kërkon nërtilën, kërkon ilirin, kërkon të gjithë të 17 veta që po shikoj tashi, do ta fillojmë nga jeta jonë, nga vetja jonë. Por falja është çelësi më i madh. Por nuk mund ta bëni dot vetëm. Sepse nëse do ta bëni vetëm, do thoni falë edhe për një çast, dy çaste, për një kohë farkoj prap do të kujton, apo gjën që un kam kuptuar, që e kam falur plotësisht tjetrin. Kur kam ndenjtur me të. Kur kam folur me të, edhe kur kam patur zënka, aty kuptohet nëse ke falut vetë vërtet. Sepse nëse nuk e ka falut, të kujtojnë e kaluar dhe ti a thua. Kur ti nuk e kujtojnë më të kaluar, nuk ka më pasaj në jetën tonë. Gjëtë të keqë. Por, ku ne kërkojmë që Zoti na bën që ne të falim të tjerët, pastaj ku ne kalojmë këtë proces, vjen edhe shërimi në jetën tonë. Edhe shërimi fizik, shërimi psikologjik. Pse, sepse u çliruam nga jo. Ai ka fazi që ishin futur, si ai e zogu që nuk del, që nuk del na ka fazi dhe kur del ai zogu na ka fazi, ikën kaq shumë e fillon edhe fluturon. Kështu jemi edhe ne kur falim. Ne çlirohemi. Dy gjëra janë shumë të rëndësishme që nërtile ka kuptuar: falja dhe përulja. Më thosha, jo, më ka mund të drejt, o kësha të drejt. Por, Zoti Biblia na thot që duhet të falim, sa do të drejt a kemi ne, sa do të drejt të kemi ne, ne duhet të falim. Fjala e Zoti këtu në Biblë thot të falim. Të falim. Dhe duhet ta fillojmë nga jeta jonë.
Më besoni që ku kam marrë çlirimi që kam falur veten la të parë dhe të tjerët. Sa herë që dal nga shtëpia, edhe një njeri që shikoj me veten time, thën Zoti të bekoft. Zoti të bekoft. Sepse herdi kaq fort, ishte kaq shumë mos falje, në më thënë një mal. Dhe kur jam lutur për mallkimet dhe për mos faljen dhe për gjërat e të kaluara stime, në frymë kam ndjeshe një kala në trupin tim dhe u shkatru ato guret ra, pëdym të gjitha, pse sepse u çlirova, u çlirova, unë mora bekime. Në fund të fundit më bëri mua mirë, më çliroj mua, më shëroj mua. Dhe fjala e Zotit është qartë. Nëse ne marrim një varg në fillim, një varg në fund, një varg në një varg në fillim, një varg në mes, edhe një varg në fund, edhe kjo është jeta me Krishtin, jo. Duhet të marrim edhe ato ku nuk na pëlqejnë. Edhe ato ku themi në jo se bëj dot, ne duhet të marrim edhe ato. Pranda ju inkurajoj që vërtet kërkojnë i Zotin që të filloj një proces në jetën tuaj. Pak na pak. Ne nuk mund të ndryshojmë direkt. Më thëmë, pa, është si punë për të zëbritu shkallët, ne mund të ka përzem edhe dy shkallë. Sepse është e thjeshtë. Po për t'i ngjitur, nuk mund të ka përcesh, të kalosh në dy shkallë, duhet t'i ngjitur pak na pak, pak na pak. Kështu është edhe jeta me Krishtin. Do të ngjisim shkallët pak na pak, pak na pak, pak na pak. Edhe kur shikojmë mbrapa, pastaj, wow, ja tola, i ngjita gjitha ato shkallë, ka ishte të vështira. I ngjita gjitha ato shkallë. Po me ke i ngjita gjitha ato shkallë? Me ke i ngjiti mota dhe vlezi këtu që janë online? Me kemi Krishtin, me Jezusin. Mund t'jene edhe të shkallët kur kemi në gjithën, mund t'jemi rëzuar, mund t'na kemë dhembur gjunjit, mund t'i kemi me bërë gjunjit gjak, po prap jemi quar, jemi filluar të ecin. Por mos lini që ato shkallët që ti e ke në gjithur të zëbresësh, në gjithi. Mos e lërë që e kaluar atë mbaj në vend. Ti du të dalër se i ka fazës ja i zogu. Të dalësh edhe të fluturosh e lirë. Vetëm kur të çlirohesh nga e kaluara, kur të çlirohesh nga mos falja, edhe kur të lutesh për armiqtë tu, kur ti bekosh armiqtë tu, kur ta shikosh atë motrën, atë vllain, apo atë një personi që të ka lënduar, edhe kur ta shikosh edhe të veshë ta përqafosh, dhe ta bekosh, e ti thuash si je, dhe të mos kesh më, mos falje, kjo është ngjitja e shkallëve. Sepse ne themi i falëm, po kur e shikojmë, ndryshojmë rrugë. Ne shikojmë, kur e shikojmë atë person, na vinë të gjitha në mendje, të gjitha ato çfarë na kanë thënë. Ose shikojmë me një sy ndryshe. Apo kur e shikojmë atë person në kishë, apo për jashta, si është veshur, sepse e shikojmë me një sy të veçanë atë tjerët, sepse e kemi mos falje, si është veshur, si rri, si lutet, si flet me të tjerë, sa miqka. Unë për vetën time, kur nuk arrija do të falja një motër, dhe pse nuk e kisha në Facebook, unë çdo ditë vija edhe futashet e faqja e saj dhe shikoja çka ka shkruajtur. Deri sa në momentin e fala plotësisht, jo vetëm me që nuk e shikoj në Facebook, po te faqja e saj, po sa herë që shikoj, unë e bekoj dhe kam një dashuri kaq të madhe, kaq të madhe, dhe them o Zot, falteje, sepse e shikoja vetën qysh isha dhe qysh jam, qa niveli isha dhe në qa niveli jam, sepse nuk po ngjisja do të shkallë, nuk po kapërzia do të atë shkallë, edhe më dukeshe e vështirë, sa filloja ta kapërzia, rëzoesha dhe më dhimte, zidhija prap në atë shkallë, po diri në atë moment që kërkova Perëndin, Perëndise dhe Jezusi më bëri ta falë, dhe më besoni, jo me vetëm që nuk futem të faqe saj personale, po sa herë që shikoj, e bekoj.
Dhe më besoni, e kam inkurajuar, hajde në kishë, ke nevoj për kishë, Jezus i ka ne, ti ke nevoj për Jezusin. E dhe jo vetu që ditë, si është e mundur, si është e mundur. Vetëm kjo është, por në fund të fundit, nuk i mori ajo bekimet, i mora unë e unë, unë që lirova unë, unë djeva unë me pache, i mora unë bekimet, unë që lirova unë, ndryshimi i rritë tek mua, jo tek ajo, ajo e ka punën e saj, ka pjesën e saj, unë bëra pjesën time, dhe kjo është. Prandaj do të fillojmë pak na pak, por një gjë që kam kuptuar, sepse ne nuk është kështu se i falem të tjerat edhe s'do ndodhime, jo. Gjën që kam kuptuar, sa herë që lëndojmë apo lëndoj, nuk do ata di ku jam. Ose do shkoj në banjë, do ullim në gjunjë, do them, Zotë unë e falë, Zotë të kërkoj falë, ja unë e bekoj, edhe duke qarë. Edhe ve maskën, edhe lutem, kërkoj Perëndin ta falë, ta bekoj, të kërkoj falje Zotit. Edhe duke qarë, edhe filloj dhe qesh pastaj, kur dal nga banja, apo kur jam, një një paqe, dhe kur vi pastaj përqafoj njerëzit dhe kam paqe, dhe them, edhe vet nërtila kupton, he, unë e bëra këte, që unë nuk rria dot, unë në kërë të vështirë të falja, ja Zoti që sheben, edhe është biblikit, mos rini pa falur të tjerë, dersa të përëndoj djeli. Sa djel kam përënduar tek mua që nuk falja, e sa djel kam përënduar, deri sa Zoti fol, fort më foli, sepse isha në luginën e hijes së vdekjes, edhe ati ishte pengesa. I kisha hapur djallit jo derën, por çdo gjënë në zemrën time. Dhe lavdi Zotit, Zotit i mbylli. Esh merita e Krishtit. Esh fali Jezus Krishtit që jemi të bekuar. Fali Jezus Krishtit. Kërkoni Zotit me përullësi. Bekoni atë që u ka mallkuar. Lutuni për ata që u ka keq trajtuar. Shumë herë njerëzit ve në kishë edhe shikojnë pastorin si vishet, si predikojnë, edhe sa dalin e shajnë, kishë trajtojnë, flasin keqë për pastorin. Bekoni pastorin tuaj. Lutuni për njerëzit tuaj, lutuni për drejtusat në kishë, sepse jemi në mishë dhe ka bojnë. Kishaj për kryer është vetëm në qelë. Sa do të shkosh në një kishë, në një kishë, në një kishë, nuk mund të ndryshosh. Nuk mund të ndryshoj kisha për ty, dhe të ndrysh ti për kishën. Prandaj motre vëzë, në kishë është mirë, po ku më lidhemi së bashku, kemi karakter të ndryshë, besimi jo mund tjetë, edhe fillojmë edhe gjykojmë, shikojmë keqë, kërkoja një Zotit. Të shtunën, kishim një takim me fëmijët edhe një motër, po beja provat edhe ajo po thoshte këngën në gjermanisht dhe unë nuk po e kuptoja. Edhe bëra dy tre her prova dhe gabova dhe erdhi më tha me atë tonë, Nertila, nëse ti nuk e bën këtë herë, tha, unë do të hesh, do të zvëndësoj një tjetër. Unë ndiva keqë, emocionet e mija u prekën, unë ndiva keqë. Edhe më besoni, mora një vendime dhe, pa pashti se dhja gjermanisht, dhe tash sot brënda me i, unë me ty do t'ja dalë. Ishe një gjë e thjesht, do beja vetëm kryqin, me një batanije të kuqe, me ty do t'ja dalë. Dhe kur kam vajtë, kur jam në ullur, djali po më sulmonë, e shikon? E shikon si të trajtoj kjo? E shikon? Tash Zot, në emrin e Jezusit, unë e falë dhe e bekoj këtë motër, në emrin e Jezus, shko dhja largohu, provokimet na më të forta. Edhe di që shë më ka provokuar dhja dhe e shikona se ti do t'i shërbesh Zotit në Shqipëri, pse me këtë shërbim do t'i shërbesh Zotit? Edhe unë mora fillova u luta, Zot,
unë emër të Jezus Krishtit e shkatëroj, pse se erdhi ishte mos falje, ofu direkt lëndimi në mua. Edhe unë hapa derën djallit aty. Po kur fillova u luta, edhe kur fillova e fala, unë vetë dhe emocionet e mija u qetësuan. Edhe vajta i thash, asaj motër, i thash, dëgjo, ta mbaj këtë bluzën apo të që unë vajta ka stile, sepse doja t'i flisja unë e para. Pra ndaj vezër dhe të mota të bekuar, ne do të kemi sprova, dhimbje, por nëse vemi direkt tek Perëndia, direkt, mos shko tek një motër, mos shko tek një vëlla, shko tek Jezusi dhe ai do të çliroj plotësisht. Unë kam punë çasti, do qajt, do kem shumë dhimbje, emocionet më kapin, sulmet më kapin, po ku shkoj në gjunjë dhe ja kërkoj Zotit, Zot, unë e fal në emër të Jezusit. Kur qoj e motër të bekuar, vëzër të bekuar, e një vetën të lirë. Edhe ka mi hipën një dashuri, ka ishë më shumë, mi hipën dashuri, me të tjerët. E kam ka ishë shumë, i dua ka ishë shumë edhe ka ishë gjanë. Pse? Sepse këtu ishte dopsia ime, që o nuk e kuptoja, që isha ignorante, që Zoti më përtori, Zoti më mësoj, edhe sa herë e di dopsin time, edhe sa herë kur do të diçka u me vrap, shkoj tek Jezus, sepse vetëm nuk ja dal dot, vetëm do të rëzojmë si që rëzojsha, po asë një herë s'ka ndodhur me të rëzojmë, sepse kam shkuar me vrap tek Perëndia, me vrap tek Jezusi, edhe vetë si nërti kam kuptuar, unë e bërë, që unë prisja, jo sa djele kam përënduar. Prandaj motër të bekuar, sepse këtë kisha ku shkoj unë e shkish italiane dhe jam shumë e bekuar dhe por rritem shumë. Por Zoti është besnik, Sa përqind e ke Jezusi në zemrën të ende? Ti thë, po, e kam unë, 60%, 70%, 100%, që të është adhëm për para kishës. Por jo, nështë kur jeta me Krisht t'i tregohet, jo në kish, po në jetën e përditshme, në punë, me njerës, në dyqan, me fëmijet, me burin, me njerësi, a e ty është jetaj. Të gjithë në kish, kur ven, të gjithë jemi të bukur ne, të bukur të veshur, haleluja, lavdi Zotit. Por gjatë javës, qysh je sjell? Sepse Zoti e njeh zemrën tonë, Zoti njeh çfarë kemi folur, çfarë kemi menduar, çfarë kemi bërë. Prandaj na duhet çdo ditë Jezusi, Frymë e Shenjtë, që të mbajmë këtë mishin tonë në kontrol, sepse sulmet nuk e kemi të shumë të nga djalli, sulmet e kemi në këtë mish këtu, sepse lejojmë mishin e futet djalli pastaj. Do të thotë, mishi jon lejon të futet djalli dhe të na rëzoj. Prandaj ne duhet të mbajmë një forte kryqi Jezusit, kur thotë, meni kryqin tuaj dhe më ndiqni. Edhe Jezus e mori kryqin e ti për ne, edhe bëri gjitha të rrugë. Tha, atë fali sepse nuk dim se që bëjmë, ignoranca jonë. Por ne na duhet Jezusi, Fryma e Shenjtë, nga momenti që flem edhe deri momenti që zgjohemi. Ne jemi në rrezik çdo orë. Por besoni, tregoni një vetës tuaj sa vjetë që jeni, mund t'jeni 30, 20, 50, 60. Imagino, në rrezik çdo orë ti, e sa shumë Zoti të ka mbrojtur, e sa shumë Zoti do të mbroj, edhe Zoti ka plane, ka bekime të veçanta. Dua të them, manusha që ka në botë si ty, ka një manusha që tjetër në botë si ty? Jo. Mund të, në fytyr mund të afrohesh me një tjetër t'i ngjash pak. Por, nuk ka manushaqe në botë si ty, sepse do të thotë që ti je veçantë, ti je zgjedhur.
dhe të gjithë në 23, 24 veta që jemi në lirë, në linjë, ne jemi të veçantë në sytë e Zotit. Ne jemi të veçantë në sytë e Perëndisë. Por varet na ne se duhet ta lejojmë Zotin në zemrën tonë. Varet vetëm na ne. Zoti nuk na thot, ajde këtu në rtila ndrysho, shpet, shpet, bekte, bekte, bekte dhe okej, okay, jo. Zoti na dhe të lirë. Zoti në rtilën e la të lirë. Zoti e pranoj në rtilën që në fillim, ashtu si qishte me shumë okate e pisleqe, por me kalimin e kohës, edhe akoma Perëndia është duke e transformuar në rtilën, duke transformuar motra dhe vlezdrit, pse, sepse Zoti na do, dhe ne jemi në procesin e rritjes, jo të të zbritjes, e rritjes, jemi duke i ngjitur shkallët së bashku, pa tjetër që në njëherë do rëzojmi, do na dhembin, por është një motrë ose një vla që të thot ne ma dorën mua, do t'ja dalim bashk, por mi të gjitha Zoti të thot, jam këtu, ke dorën ti me pranë, do t'ja dalim bashk, manusha që thot Jezus, do t'ja dalim bashk, Jezus i shkoj në kryq, por shkoj vetëm, por ne nuk jemi vetëm, do t'ja dalim me Jezusin, Jezus ishte vetëm në kryq, dhe tha falja, sepse nuk din se që bëjnë, u krye, vetëm, kurse ne nuk jemi vetëm, që në momentin që kemi pranuar Jezusin, fryma e Jezus Krishtit, erdi në jetën tonë dhe nuk jemi vetëm. Kryqë, rina, besi, të gjithë dhe në të mëdhjet, 20 veta, mund t'jeni dhe që nuk jeni në linsë, nuk e kuptoj do të, me Jezusin do t'ja dalim, ju nuk jeni vetëm. Në rtila nuk është vetëm. Provat, sfida do të jenë, sepse pesh biblike, por Zoti thot, merë një zemër, merë zemër mira, Mina, më falë, Mina, merë zemër, unë e munda botën, merë zemër manushaqe, unë e munda botën, merë zemër në rtila, unë e munda botën, në abdi Zoti, kjo është paqja jonë. Kjo është paqja jonë, i lirë, ti nuk mund të ashtindjesh, nuk ndjen paqe, por në zemrën tënde, në frymën tënde, në jetën tënde është fryma e shenjtë, është Jezusi me ty. Kjo është paqja jote, kjo të mjafton ty i lirë, ti e ke. Prandaj motra dhe vlezër, në Krishtin, do t'ja dalim, do t'ja dalim. Që shta pali, që të mendosh një, të imaginojmë pak, pali në burg, se burgjet që janë sot, motra dhe vlezër, janë me telefon, me televizor, si restorant, si në hotel, po pali, qëfar vuaj t'je bëri, edhe asin që nuk ta tapë. Hiri Zotit më mjafton, pa. Biblia e përshkruan që e kishte një gjemë në mish, do të thot që e kishte një sëmundje, edhe tha, hiri Zotit më mjafton. Nërtila, shpresa, ne nuk jemi në burg, ne jemi të lirë. Ne jemi të lirë. Të imaginojmë pak, sa natë, e kanë treguar të Biblia, e kanë përshkruar të Biblia, që atje ishin edhe të burgu që pali ishin erat më të ndyra, që s'kisha as krevat, nuk kisha as televizor, ato zinxhirat në duar dhe në kem që ishin. Për hir të Krishtit, edhe ai shkruajti, edhe ju kurajoj, në rtilën, një kurajo juve ma të valjë me barqët e kryba që flitë të fjala e Zotit. Pse?
sepse kishte hirin e Zotit që i mraftoj. Ne kemi hirin e Zotit që në mjafton. Hiri Zotit në mjafton. Sepse në dopsi tona për soset Krishti. Edhe lavdi Zotit që kemi prova. Unë ja kam thënë vetes time gjithmonë. Kur unë nuk kam një provë, unë e ndjej veten, edhe kur lutem, e ndjej veten të vakët. Po kur kam prova, e ndjej veten të zjartë në lutje. Edhe është momenti më i bukur që kam me Zotin. Më besoni. Është momenti më intim që kemi Perëndin në prova. Por Zoti, ne kemi prova dhe sulme deri në sa ne mbajmë. Zoti nuk na jep më shumë sepse e di vetë. Por Zoti na do, është aty duke na modeluar. Bir perëndije, bir perëndije, që nuk ishte asnjë lloj mëkati, eci, zbathur, u sha, u kishtrajtua, u mohua, u fye, vuajti, që se meritonte. Edhe bëri për ne. Bir perëndije, wow, bir perëndije, të vuaj kaq shumë për ne, edhe në një gjëm të vogër që kemi, edhe themi, jo, që ndodhë, ku është Zoti jonë? Kërkojni Zotit për ulësi, kërkojni Zotit të japi forcë. Shumë herë kam bërë edhe unë, sa i them Zot, në bëllë të sytë e them Zot, do ato përqafoj të fort. Sepse kur përqafoj, Zotit unë dje me sikur. Prandaj motrat e vlezrit e mi, folin i vetes tuaj, tregojn i vetes tuaj, kërkon i Zotin, ku janë pengesat në jetën tuaj. Nëse keni mos falje, kërkojn i Perëndis të fali. Të çlirojnë këta. Edhe unë inkurajoj që tek ta njerëz që ju nuk arini do t'i falni, apo i përveset të luteni e t'i bekoni, dhe ju duhet t'i afroni të Krishti më shumë, sepse ky është hiri akoma më i madh. Prandaj merrni zemër, Jezusi e mundi botë. Nuk e thot Nertila. Jo. Ashtu këtu? Është këtu, te Bibla, kështu që merë një zemër, nëse besit, motër, merë zemër, Jezusi është me ty, edhe si kur të ecësh në luginën e hijes e vdekjes, besi, familja e besit, Jezusi është me juve, Jezusi ju do. Jezus ka një plan. Ne shikojmë gjërat një metër, dy metër. Oh, kam këtë problem. Po jo, Zoti shikon më lart. Prandaj, sepse gjithmonë un kam kuptuar që emocionet e mia dhe mendja ime më mashtron. Po kur shikoj që atë çoj Perëndis, çto gjë? Sepse Zoti Jezus është miku juaj më i ngushtë, miku i më i ngushtë, ai ndryshon gjërat pastaj. Perëndia ju bekoft fort. Do lutem edhe për Ilirin, do lutem edhe për të gjithë juve dhe duhet të largohem. Do të ndaj diçka, kur fola me maman time dije, para se të lutem, më tha, mama ime ka pranuar Jezusin edhe prindet e kishin mohuar dhe baba e kishte mohuar dhe maman time e martoj në një fshat shumë të thellë, në Tirana të vesh në fshat. Dhe mamaja ime nuk arrinte dot të falte babain. Edhe një dit i shko në shtëpi dhe e ndjen fort edhe... Provat e nënësime kanë qenë të shumëta, por hiri Perëndis e ka mbushur, e ka shliruar, e ka vajosur dhe e shumë e zjartë në frym.
edhe i shkon babajt edhe i ullet në gjuni, thot, ba, unë të kam falu që farë më ke bërë mua. Edhe pak edhe më lovë shpirtin. Unë të kam falu, ba, që farë më ke bërë, që farë më ke bërë të këmua, edhe babaj sa i thot, këthet e thot, vërtet më fale, ja thot dy herë, sepse aje kishte vuajtur atë që, Maj Linda, vërtet më fale, po, unë të fala në emrin e Jezusit. Sepse Zoti do që unë të falë, do me thënë, babaj e martoj 13 vjeqe. Edhe babaj, mami ime, babin tim kam 13 vjetë diferencë me njëri tjetër. Edhe gjyshi, babaj, mami, të mori trupën 13 vjeqe, e qoj në fshatë edhe lati edhe iku dhe shiko qëfarë dhimbje. Edhe mamaja ime kur e fali, a i tha vërtet në i bi më fale, ja tha dyherë sepse kishte ndjerë që kishte gabuar. Por gjyshi im, babi, mami tim, në ato fjalë që mamaja ime tha, a i pranoj Jezusin. Edhe në momentin, edhe në momentin e vdekjes, në momentin e pak orë të jetës ti se të kishte kancer, a i kishte mora dhimbje të mëdhaja që kishte, merte shkopin edhe për plaste, na dhimbje dhe dhoshte, në emrin e Jezus më falë mua më katarin, në emrin e Jezusit më falë gjyshi, në emrin e Jezus më falë mua më katarin, unë jam më katar Jezus. Dhe më besoni, a i ka vdekur pas një njëri vetë duke urlutur. Të rrëna. Të rrëna e mërë. No, Anika, do po të le spiko. Bene. Pse, e mamaja i me ndio në frym, edhe i vajti, dhe tha, unë të kam falur, ba, sepse gjyshin priste falin e nënës time. Edhe a i, mami, kur i tha këto fjalë i bërja beri dy herpit, vërtet, Maj Linda më fale, sepse ndjente një pesh, ka ishte madhe që fa i kishte bërë vajzës, sepse u ritme kishte janë 6 fëmi, por vetë maman time lanë atë mënyrë. Edhe gjyshin pranoj Jezusin, prandaj e them, nëse nuk keni falur njëri, kërkoni Perëndis, faleni, lutuni, edhe ati do t'i dëshmoni, sepse ai vetë personalisht do t'a kuptoj çfarë të kanë bërë ty, edhe ai do të kthehet me besim, edhe ai do të pendohet. Edhe jo më kot Zoti ma solli, në mendje të ndaja këto dëshmi. Edhe momentin e jetës së vdekjes të gjyshit tim, 70 ca vite, a i thoshte Zot më falë mua më katet e mija. A i nuk thoshte Zot më hishtë dhimbjet e mija të sëmundje, si shë momentin e fundit. A i thoshte Zot më falë mua më katet e mija. Imagino në atë dhimbje të mershme edhe të na dhimbje të forta që kishte një shkope për plaste na dhimbje. Thosha Zot, thoshte Zot më falë mua më katet e mija. Imagino në farë prekje që fryma e shenjtë e preku. Qërqë, forca. Okej. Okay. Zoti ju bekoft edhe ju falenderoj fort për kohën që morët me mua. Dhe në ratë parë bekuar qof Zoti, sepse pa Krishtin e nuk bëjmë dot asgjë. Po. Mami do lutet tash, okay? Perëndia joni dashur, Perëndia joni shenjtë, ne vim për para teje të përullur, o Zot. Zot, ne nuk duam të ngjunjëzojmë vetëm këmbët, o Perëndi, por ne duam të ngjunjëzojmë zemrën dhe mendjen për para fronit të në qelor. Dhe të kërkojmë vërtet, o Perëndi, në ndryshosh, o Perëndi. Mishi jon ka gjëra të papastra, o Perëndi, dhe ne kërkojmë që të gjithë sa jemi 20 veta dhe më shumë, kërkojmë që
na pastrosh me gjakun të në të shenë, na shdolloj pa pastërtie që është brënda nesh, o Perëndi. Ja ku jemi, Jezus, jemi së bashku dhe kërkojmë të ndryshojmë. Zot, unë lutem për çdo motër dhe çdo vëlla, ti e njeh zemrat e tyre, ti e njeh ku ka nevojë, o Perëndi, dhe unë lutem, o Perëndi, ndrysho zemrat e tyre, mendjen e tyre, sytë e tyre. Zot, ne kemi nevojë të ndryshojmë dhe lutem, o Perëndi, për ilirin, kërkoj që paqja jote është, o Perëndi, në jetën e ti, është, o Perëndi, por ti e duke punuar në jetën e ti. Dhe të falenderoj, o Perëndi, që ti ke nisur një punë të mirë tek mua, tek të gjithë ne, tek Iliri, tek Manushaqet, tek të gjithë motrat dhe vëllezrit. Të falenderoj që ti ke nisur edhe një punë të besit dhe tek familja, tek gruaja e ti, o Perëndi, Zot. Aty ku ne nuk kemi shpresë, ti e shpresa jonë. Aty ku ne shikojmë errësirë, ti e drita jonë, o Perëndi. Ne të falenderojmë me gjithë zemër që ti na do. Të falenderojmë, o Perëndi, që ti na ke pranuar kështu siç jemi mëkatar. Dhe të falenderojmë që ti po na ndryshon ditë pas dite, o Perëndi. Ashtu siç ne po rritemi dhe me në besim, po rritemi dhe me të njohjen tënde, o Perëndi. Faleminderit, o Zot, që ti na do. Faleminderit, o Perëndi, që ti the në kryq u krye për ne rtilën, u krye për të gjithë ne. Dhe faleminderit që ti në the në kryq që Zot nuk na mallkove, o Perëndi, por na the, atë fali se nuk din se ç'bën. Në kryq, o Perëndi, morëm faljen tënde, morëm çlirimin tënd. Në kryq, o Perëndi, morëm shërimin tënd, o Perëndi, në kryq, o Perëndi, në kryq, o Perëndi. Dhe të lutem, o Zot i dashur, këtu në 22 veta që jemi, ne kërkojmë të zvogëlohemi, të gjunjëzohemi, dhe ti të lartësohesh dhe të lartësohesh mbi jetën tonë. Në emrin e Jezusit, lutem për çdo zemër, o Perëndi, ku ka nevojë të ndryshoj, ku ka nevojë të çlirohet, ku ka nevojë të kuptoj, o Perëndi, ku ka nevojë të kërkoj ty, o Perëndi, unë lutem prek e thellë, prek e thellë, frymë e shenjtë, prek i thellë gjithë secilin, o Perëndi. Në emrin e Jezusit, në emrin e Jezus Krishtit, unë lë paqen tënde, Zot, sepse paqja jote nuk është si bota, Perëndi, sepse paqja jote është e thellë, Perëndi, paqja jote është e vërtet, paqja jote është e lirë, dhe faleminderit sepse falë teje ne jemi të lirë, Zot. Bekuar qofsh, o Zot, bekuar qofsh, o Perëndi. Zot, ne duam të ndryshojmë, ne duam të kërkojmë, ne duam, o Perëndi, që vetë gjë se cili ne të themi, nërtila do të ndryshojmë, në emrin e Jezusit. Dhe bekuar qofsh, o Perëndi, për çdo gjë që ti po ben, që po ben në jetën tonë. Dhe faleminderit për procesin që ke filluar në jetën tonë. Faleminderit për rritjen. Faleminderit që nuk jemi më ku ishim, o Perëndi. Dhe Zot, jemi më ku jemi, po më lart do të ngjisim shkallët me ty, o Zot, do të jemi fitimtar, o Perëndi. Zot, të falenderoj që emrat tanë janë të shkruajtur në librin e jetës, të vullosur me gjakun e Jezus Krishtit. Të falenderojmë, o Zot, që ti e flamuri jonë, që ne ngrejmë sa herë, o Perëndi, çdo ditë, o Perëndi, dhe kur jemi të dobët, o Perëndi, ne ngrejmë flamurin e Jezus Krishtit. Bekuar qofsh, o Perëndi, dhe të lutem beko orët në vazhdim, beko kohën tonë, o Perëndi, dhe mësona që të kemi kohën personale me ty. Të vrapojmë tek ty, o Perëndi, jo tek njëri tjetri, por tek ty në radhë parë. Të vrapojmë tek ty, o Perëndi. Mësona të mbartim kryqin tonë, o Perëndi, dhe të ndjekim ty me besim. Lavdi, lavdi emrit të Jezusit. Në emrin e Jezus Krishtit, unë lutem dhe të falenderoj dhe vërtet lë paqen tënde mbi të gjitha njerëz që vërtet ta motra dhe vëllezër që kanë dëgjuar dhe pa të ndurim të më dëgjonin, o Zot. Në emrin e Krishtit Jezus. Amen. Haleluja. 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 Unë do të largohem tashi se ja për kam shefin, ujë të anë. Ta shi do të gajdoj qupave për të, u kam dorë për të ngrenë, po ta shi do të rime to. Edhe bekoj një vetën tuaj, duaj një vetën tuaj, kith një bekime vi vetën tuaj, dhe ju inkurajoj nëse nuk u përqenë për shembullin që të shëndosh, i keni qikundën të madhe, flokët nuk keni bukur, jo, ju bekojnë, dhe unë falenderoj Zotin që kam hundën të shtrembër, edhe bekoj hundën time,
Po ju inkurajoj, bekojni veten tuaj, sepse jeni të bekuar. Kjo jetë që kemi dhe këtë trup që kemi dhe këtë probleme që kemi janë vetëm për pak çaste, sepse Zoti do të na japi një trup të paprishëm. Quhet. Kështu që forca. Paprika e shumë mirë. Specka. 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 Okej. Do t'i bekon të themi paqja Jezusit me ju. Zoti ju beko. Thoj Zoti ju beko. Zoti ju beko. Të gjithëve. Të gjithëve. Okej. Bekime, bekime në Krishtin Jezus.